Mirëdita, sot është një moment I rëndësishëm për zhvillimin më tejshëm të komunikimit mes qytetarëve dhe të gjitha institucioneve në funksion të shërbimeve. Dhe po ashtu është edhe një shembull kuptim plot I një epoke të re që ka përfshirë gjithë botën dhe në cilën ne duam të bëjmë gjithçka për të shfrytëzuar potencialin e jashtëzakonshëm të inteligjencës artificiale në funksion të cilësisë së shërbimeve, në funksion të transparencës së vendimmarrjeve, në funksion të pastërtisë të gjithë proceseve të brendshme të institucioneve shtetërore, në funksion të lehtësimit të jashtëzakonshëm të procedurave për qytetarët dhe për sipërmarrjen dhe patjetër edhe në funksion të modernizimit tërësor të gjithë ngrehinës sonë shtetërore, duke filluar nga trupi ligjor I Republikës së Shqipërisë. Sikundër e kemi lajmëruar më parë, në vigjilje të vitit të ri do të vëmë në dispozicion të qytetarëve shërbëtorin e secilit, një shërbëtor publik, një asistent I cili do të jetë në dispozicion në çdo orë të ditës dhe të natës, pavarësisht ditëve të punës apo të pushimit, për t'i ndihmuar qytetarët që në ndërveprimin me E-Albanian të marrin shërbimet e tyre pa pasur nevojë për ndihmë tjetër. Ne dimë shumë mirë që në shumë raste ndodh që përdorusit e sisteme digjitale të kenë probleme që nuk lidhen në fakt me vetë sistemet, po lidhen me hapa të gabuar në procedurat e aplikimit. Kjo ndodh kur aplikojnë në kadastër, ku tani më I gjithë ndërveprimi është I digitalizuar dhe nuk ka më asnjë ndërveprim fizik. Kjo ndodh kur aplikojnë edhe për dokumenta çfarë do. Ambicia jonë është që asistentin virtual apo këtë shërbëtor të personalizuar publik të qytetarit ta shtrim edhe në platformën e bashkëqeverisjes. Ashtu si kundër, dua ta nënvizoj paraprakisht dhe pastaj me siguri Linda do ta shpjegoj më në detaje që asistenti që sot hyn në marrëdhënie me qytetarët përmes ndërveprimit me shkrim, po përgatitet që pas një periudhe njohje me ta, të hyjë në ndërveprim edhe me zë dhe me figurë dhe madje, mos tjetë më thjesht ndimësi që I drejton ata në procesin aplikimit, po tjetë ai që e merë shërbimin për ta. Pra, nuk do tjetë e largët dita, ne besojmë
brenda vitit që po hyn, kur qytetari do të kërkoj shërbimin dhe të gjithë proceset që sot I bën vetë qytetari tani më me ndimën e këti shërbtori publik personal të bëj vetë shërbtori dhe qytetari të marë dokumentin për katës dhe përgjigjen për katëse pa asnjë ndërveprim fizik nga ana e tij. Dhe në fund të kësaj fjale të shkurtër, unë dua të ftoj pak tu Enion. Hajde një sekond. Ky është Po, Enio nuk ka shumë fjalë, së është I mirë për fjalime thot ky. Unë besoj që dhe fjalimet ky mund t'i bëj, po Enio është koka e gjithë punës ekipit akshit për inteligjencën artificiale. Kam mbaruar studimet për inteligjencën artificiale në një nga shkollat më të mira të botës, në King's College. Ka vendosur që të vijë në Shqipëri pavarësisht ofertave të shumta që ka pasur atje. Deri tani I e kënaqur me këtë. Nuk ka tundime për t'u larguar, përkundrazi. Po bën përpjekje që dhe miq të tjerë që I ka njohur në shkollë t'i sjellë këtu, pavarësisht se mund mos jenë edhe shqiptar fare. Megjithatë, me talentin që ka, unë jam I bindur që edhe pas edhe në ata do t'i sjellin në formë artificiale këtu të gjithë. Përshëndetje gjithëve. Teksa gjë e fjallën e kryeministrit, më kujtuan ato radhët e gjata që I kemi harruar tashmë dhe nuk I përmendim. Dhe për mua vetë është një gjë e pabesueshme që jemi sot në këtë fazë shumë të rëndësishme të rrugtimit tonë drejt inovacionit dhe ndryshimit. Prezantojmë sot asistentin virtual të E-Albanias, I cili është ideuar për të lehtësuar të përditshmen e qytetarëve, duke thjeshtuar dhe shpejtuar ndërveprimin me shtetin. Fal bashkëpunimit me gigantin botëror të teknologjisë Microsoft, nga sot ne nisim përdorimin e teknologjisë Azure OpenAI, e cila do t'ju mundësoj përgjigje të shpejta dhe shumë të qarta. Ky asistent nuk është thjesht një program kompjuterik, është udhërrëfyesi juaj, është ndihmësi në dispozicionin tuaj 24/7. Sepse, si që tha dhe kryeministri, asistenti virtual nuk flë, nuk ka ditë pushimi, nuk ka orar zyrtar. Kështu që ju mund të pyesni atë në çdo moment nga kompjuteri apo telefoni juaj dhe ai do t'ju përgjigjet me njëherë. Është e pritshme që në ditët e para interesi, por edhe kurioziteti të gjithëve se çfarë është ky asistent dhe si na përgjigjet, të jetë në rritje dhe në mënyrë që shërbimi të jetë I aksesueshëm, ne kemi bërë të mundur që çdo qytetar të ketë në dispozicion një numër të caktuar pyetjesh, që të lëri dhe të tjerëve radhë të pyesin dhe pastaj të kthehet sërish për 60 minuta. Pyetjet që do t'i bëni asistentit do t'na ndihmojnë që ta bëjmë më të zgjuar. Ne kemi muaj, jo vetëm me Enion, po me gjithë ekipin e Akshit që e trajnojmë bashkë me ekipin e Microsoftit gjithashtu. Por nga pyetjet tuaja do mësoj edhe më tepër dhe ajo që është më e rëndësishmja, ne do kuptojmë edhe problematikat apo shqetësimet e secilit nga ju në mënyrë që të përmirësojmë edhe platformën E-Albania edhe shërbimet cila do qofshin ato. Përdorimi inteligjencës artificiale në një botë që udhëhiqet nga teknologjia nuk ka më kthim pas. Ne duhet të rregullojmë përdorimin e saj, siç thotë edhe Bill Gatesi, vendosim limitet e shpejtësisë, lidhim edhe rripjen e sigurimit. Prandaj ne kemi hartuar tashmë strategjinë kombëtare të inteligjencës artificiale 2024-2030. Dhe shumë shpejt do të miratojmë edhe rregullat e përdorimit etik dhe të sigurt të kësaj teknologjie.
Prandaj nuk duhet shqetësoheni nga përdorimi I inteligjencës artificiale, po duhet merrni më të mirën, siç po bëjnë vendet e zhvilluara të cilat e kanë teknologjinë kryefjalë. Risi edhe më e madhe do të jetë asistenti virtual 2.0, I cili do të jetë me zë dhe me figurë dhe do të jetë live brenda 2024-s. I lidhur me ndërveprimin e sigurt I Albanias, do të bëjë të mundur shërbime proaktive, direkte dhe të personalizuara. E thënë ndryshe do ju marri për dore derisa ta merrni shërbimin. Duke lehtësuar kështu jetën jo vetëm të personave të moshës së tretë që ndoshta kanë vështirësi në përdorim, por edhe të atyre me aftësi ndryshe. Ky asistent jam e sigurt që ashtu si Albania do të bëhet zëri dhe figura më e dashur për shqiptarët, do të jetë një urë lidhëse mes teknologjisë dhe njerëzit. Tani unë do doja të demonstronim me ndihmën e kolegëve të bashkëqeverisjes si na përgjigjet ky asistent kur e pyesim. Atëherë pyetja ime për asistentin virtual është si ta marr certifikatën e pronës time. Për të aplikuar për një certifikatë pronësie, ju duhet të përdorni shërbimin aplikim për lëshim certifikat pronësie. Duke u loguar në llogarinë tuaj si qytetar ose biznes, pas zgjedhjes së shërbimit duhet të klikoni përdor, krijo aplikim të ri, të plotësoni formularin më të ri dhe të plotësoni formularin me të dhënat e shërbimeve të kërkuara. Asistenti virtual shpjegon dhe sqaron hap pas hapi të gjitha procedurat që I nevojiten qytetarit për të marrë shërbimin e kërkuar në rastin konkret certifikat pronësie. Po përveç hapave afatit, ke edhe linkun, pra ata nuk ka nevojë të shkojnë në faqe të kërkojnë si mund ta ketë emrin shërbimi, klikojnë direkt në link edhe marrin pastaj me hapat që the shërbimin që ju duhet. Vijojmë me pyetjen e dytë, a kam detyrime të papaguara? Për biznesin tim. Asistenti virtual do të përgjigjet për të verifikuar nëse keni detyrime të papaguara për biznesin tuaj, ju mund të aplikoni për një vërtetim për shërbimin për vërtetim për pagim detyrimesh, duke vazhduar klikuar linkun e më poshtëm dhe do t'ju shfaqet më njëherë butoni dërgo, të cilin duhet ta klikoni për të gjeneruar certifikatën. Për të marrë pa tjetër dokumentin e dëshiruar. Atëherë pyetja e radhës për asistentin virtual është si të informohem që I kam paguar kontributet. Për të verifikuar nëse keni paguar kontributet, mund të dërgoni aplikimin për verifikim të deklarimit dhe pagesës së kontributeve përmes shërbimit vërtetim për pagimin e kontributit për individin. E njëjta procedurë është edhe për biznesin. Duhet të klikojmë butonin përdor. Mund të klikosh te linku që ta shohim tamam? Okay. Sepse kemi linkun konkret I cili na çon tek shërbimi që duam të marrim. Vërtetim për pagimin e kontributeve për individin. E njëjta gjë funksionon edhe për biznesin. Mjafton të thuash përdor dhe ti e direkt të ndjekim procedurën si shërbimit. Do më pas dërgo. Përshëndetje, dua të kërkoj asistentit virtual një shërbim tërësisht biznesi. Dua të kërkoj të marrë një certifikat fiskalizimi. Kjo është nga shërbimet më të përdorshme për biznesin, sepse se cilit I duhet kjo certifikat për të përdorur për të raportuar në korale.
Për të marrë një certifikat fiskalizimi si biznes, ju mund të aplikoni përmes shërbimit aplikim për certifikat elektronike për projektin e fiskalizimit në linkun e më poshtëm, duke u loguar në llogarinë tuaj si biznes. Pas zgjedhjes së shërbimit, klikoni butonin përdor dhe pastaj plotësoni formularin me të dhënat e nevojshme. Klikoj tek linku dhe më shfaqet shërbimi për të cilin unë i kërkova përdor. Mos apliko për certifikat, se ti e qytetar nuk aplikon dot. Atëherë një tjetër pyetje për asistentin virtual, që unë do të drejtoj, është si të aplikoj për pasaport. Pasi presim pak sekonda. Atyre, për të aplikuar për një pasaport biometrike, duhet të hymë në llogarinë tonë në Albania si qytetar dhe të zgjedhim shërbimin aplikim për kartë apo për pasaport në linkun e dhënë. Pasi të zgjedhim shërbimin, të klikojmë butonin përdor duke ndjekur udhëzimet që jepen më poshtë. Edhe qytetarët, faleminderit Barda, edhe qytetarët jashtë atdheut kanë linkun e tyre të dedikuar për të aplikuar si për kartë identiteti edhe për pasaporta. Çfarë pam nuk është vetëm një risi teknologjike, është një dëshmi e qartë që teknologjia na afron, na e bën jetën më të lehtë, më të thjeshtë. Është një hap i madh drejt një Shqipërie ku asnjë qytetar nuk ndihet i lënë pas. Po ecën dhe ndërvepron me zhvillimin. Unë ju falenderoj për besimin, së bashku do të bëjmë të mundur të pamundurën. Ju uroj një vit sa më të mbarë me këtë risi teknologjike dhe me asistentin virtual 2.0 me zë dhe me figurë i cili do t'ju marrë për dore në 2024 dhe do t'ju japi çdo shërbim. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve, faleminderit Linda. Jam shumë e lumtur që jemi mbledhur sot tok në këtë fund vit për të folur për këtë instrument të ri, asistenti virtual, tani më që bota është pushtuar nga inteligjenca artificiale. E ndjekim këtë proces ashtu sikurse kemi bërë me çdo risi dhe inovacion i cili ka sjellë ndryshim. Që nga aplikimet online, tek përgjigjet online të institucioneve, tek mbyllja totale e sporteleve, kujdesemi që çdo qytetar të ketë përgjigje në kohë. Në punën tonë të përditshme, ne sigurohemi që qytetarët të marrin përgjigjen e duhur për çdo aplikim që ata bëjnë, përmes monitorimit të sistemit të qarkullimit të dokumentave me nënshkrim elektronik, një proces të cilin ne monitorojmë 24 orë në 7 ditë javës. Dhe çdo shqetësim që qytetari ka, ta adresojmë atë tek platforma e bashkëqeverisës duke tentuar që problematika të marrë një zgjidhje. Dhe në këtë proces inovativ, ju nuk jeni vetëm. Me këtë nisëm të re teknike, do tentojmë që edhe numrin falas të adisës 0800 18 18 të ulim dukshëm komunikimet online dhe telefonata që vijnë nga qytetarët, të cilat në një harë kohor për llogariten deri në 6.000 komunikime me qytetarë dhe biznes. Për të gjitha pyetjet do të përgjigjet asistenti virtual, por jo vetëm do të përgjigjet, por dhe do t'ju tregoj se si ju mund të ankoheni. Asistenti 2.0, ai që përmendi Linda, i cili do të jetë funksional gjatë vitit 2024, do të na ndihmojë jo vetëm se si mund të ankohemi, do të na tregojë të gjitha hapat procedural se ku kalon ankesa juaj, madje do t'ju ndihmojë për të përdorur platformën në të gjitha ngjyrat e saj, pasi kemi rubrika shumë të rëndësishme ndër veprimi, siç është nota ime, shkolla ime, fjala ime e të tjerë. Do të punojmë fort që të kemi përgjigje për qindra
e mira qytetarë të cilët aksesojnë platformën e bashkëverisës dhe duan vëmendje për problematikën e tyre. Në fund të fjalës time, dua t'i jap vetëm disa shifra inkurajuese për punën e madhe që platforma e bashkëverisës ka bërë në këto 6 vite, ku i kanë marrë përgjigje mbi 190.000 qytetarë dhe biznese, për të cilave 110.000 kanë marrë zgjidhje definitive. Ky instrument i ri që ne po paraqesim sot, besoj fort që do të rrisë efikasitetin dhe do të ndihmojë në veprimin që ekipet e Akshit, E-Albanias, platformës bashkëverisës, ekipit të sistemit të qarkullimit të dokumentave me nënshkrim elektronik, të kenë sa më afër qytetarëve për të dhënë sa më shumë shërbime të mira edhe në kohë. Me lejoni, në fund të fjalës time, t'ju uroj një vit të mbarë të gjithve dhe të kemi sa më shumë lumturi edhe një vit të suksesshëm në familjet tona. Faleminderit.